2 dhjetor Venusi hërnë tek shigjetari, hapet porta e dashurisë së ndaluar më 2 dhjetor 2025 diçka e madhe po ndodh në qiell. Venusi, planeti i dashurisë, i bukurisë, i parave dhe i kënaqësisë hyn në shenjën e shigjetarit. Por kjo nuk është thjesht një tranzit i rëndom. Kjo është një valë shoku kozmike. Është hapja e një portali energjik që do të ndryshojë rrjedhën e fateve tona, sidomos në dashuri dhe në marrëdhënie. Nëse ndjen që kohët e fundit gjithçka është bërë intensive. Nëse ndjen një ndjesë brendshme që të thotë mjaft më. Nëse ëndrat tënde janë bërë të çmendura dhe intuita të flet më fort se kurrë. Nuk je ti që po çmendet. Është universi që po të thëret emrin. Çfarë do të thotë me të vërtet Venusi në shigjetar? Venusi në shigjetar nuk është dashuri e vogël, nuk është dashuri komoditeti. Është dashuri e madhe. Dashuri që të bën të udhëtosh, të rritesh, të eksplorosh, të besosh, të fluturosh. Shigjetari është zjarr, është vizion, është e vërteta pa filter. Kur Venusi, mbretëresha e zemrës, hyn këtu, ajo nuk pranon më lojra. Ajo do të vërtetën tënde të plot. Ajo do pasionin tënd të plot. Ajo do lirin tënde të plot. Dhe për 30 ditët në vijim, deri në fund të dhjetorit dhe fillim janar, çdo marrëdhënie në jetën tënde do të kalojë një test të madh. A je në rrugën e shpirtit tënd, apo je duke u mbajtur peng nga frika? Pika 1. Hapja e portalit dhe vala shoku. Më 2 dhjetor hapet një portal 72 orësh energjie shumë i fuqishëm. Shumë astrolog dhe kanalizues shpirtëror e quajnë këtë Venus Stargate ose portali i së vërtetës së dashurisë. Nga 2 deri më 4 dhjetor, energjia do të jetë si një valë tsunamike shpirtërore. Do të ndjesh një nevojë të papërballueshme për të thënë të vërtetën. Një neveri të fortë ndaj gënjeshtrave edhe të vogla. Një dëshirë të çmendur për liri dhe hapësirë. Tërheqje magnetike drejt njerëzve të rinj ose rikthim dramatik i dikujt nga e kaluara. Mos u frikson nëse papritur ndjen që dikush po largohet nga ti pa shpjegim. Mos u frikson nëse ndjen një zbrazëti të madhe brenda. Është hapësira që po krijohet për diçka shumë më të madhe. Pika 2. Pastrimi i madh i marrëdhënieve. Gjatë këtij tranziti, universi do të bëjë një deklupter të madh emocional. Çdo lidhje që është karmike por e mbaruar, e bazuar në nevojë dhe jo në dashuri të vërtetë, e mbajtur nga frika e vetmisë, e mbushur me manipulim, lojra mendore dhe mungesë respekti, do të shkërmoqet. Jo gjithmonë me dramë të madhe. Ndonjëherë thjesht do të ndihet një distancim i çuditshëm, pastaj heshtje, pastaj zhdukje. Por në të njëjtën kohë, lidhjet e shpirtit, soul contracts, twin flames, soulmates, do të aktivizohen si kur më parë. Do të tërhiqesh si me magnet drejt njerëzve që të kuptojnë pa fjalë. Do të takosh dik papritur dhe do të ndihesh sikur e njeh prej 100 jetësh. Pika 3. Shenjat që do të marrësh në 72 orët e ardhshme. Tani vim te pjesa që shumica presin me padurim. Shenjat. Në 72 orët e ardhshme, pra nga 1 dhjetor ora 00:00 deri më 4 dhjetor në mbrëmje, universi do të flasë me ty në një gjuhë që vetëm shpirti yt e kupton plotësisht. Nuk do të jenë sinjale të vogla. Do të jenë goditje të forta në zemër, në mendje, në trup. Do të ndihesh sikur dikush po të ndjek, po të prek shpatullën dhe po të thotë: "Shiko këtu. Kjo është për ty." Ja lista e plotë dhe e zgjeruar e shenjave që do të marrësh. Mos i injoro asnjë. Shkruaj të gjitha në telefon ose në një fletore të veçantë që quhet shenjat e Venusit në shigjetar. Sepse kur ti shikosh pas një muaji do të bien lotet nga habia sa qartë të ka folur universi, numrat engjëllor të nivelit tjetër 111 dhe 1111, hapje portali, mendimet e tua po manifestohen në sekonda. 222, personi yt specifik po mendon për ty në të njëjtin moment. 333, engjëjt po të thonë je në rrugën e duhur, vazhdo. 444, mbrojtje e madhe, askush nuk mund të të dëmtoj tani. 555, ndryshim i madh dashurie po vjen brenda 7-21 ditëve. 777, fati jashtëzakonshëm në dashuri, luaj lotari shpirtërore. 888, bollëk emocional dhe material në marrëdhënie. 999, mbarimi i një cikli të dhimbshëm, lindje e një dashurie të re. Numra special të Venusit shigjetarit, 511, 1155, 551, 1055, 1551, kur ishe këto, ndalu frymën 5 sekonda dhe thuaj emrin e personit që do në mendje. Ëndrat që nuk janë më ëndra, por vizita. Do të flesh dhe do të ndihesh sikur je zgjuar brenda ëndrës. Do të shohësh shigjeta që fluturojnë drejt zemrës tënde. Do të vraposh me kuaj në përfusha të pafundme, simboli shigjetarit.
Dikush do të të shikojë në sy dhe do të të thotë një fjali që kur zgjohesh e mban mend fjalë për fjalë. Do të takosh një version të dikujt nga e kaluara, por më i pjekur, më i bukur dhe do të ndihesh fajtor që u ndave. Do të shohësh një unaz, një zjarr, një udhëtim me avion, të gjitha konfirmime që po vjen një dashuri që të çon larg. Dyjevu që të bën të dridhesh. Kur takon dikë të ri, në rrugë, në punë, në Instagram, kudo, dhe për 3 sekonda ndjen që e njeh prej 1000 vjetësh. Zemra të re si e çmendur. Bëhet ftohtë në shpinë. Kjo është shenjë që është soul contract i aktivizuar nga Venusi në shigjetar. Këngët që të ndjekin si fantazma. Papritur në radio, në TikTok, në dyqan, në kokën tënde 24/7 një këngë me tekst që përshkruan saktësisht situatën tënde. Shpesh këngë që flasin për udhëtim, për liri, për zjarr, për ti e imja për gjithmonë. Kur të ndodh, thuaj me zë, e kuptova mesazhin, faleminderit. Pulsimi fizik në trup, zemra që të rre fort pa arsye, jo ankth, por si daulle feste. Nxehtësi e papritur në fytyrë dhe në mes të kraharorit. Ndjesia si kur dikush po të prek flokët ose shpinën kur je vetëm. Veshët që të bien pa zhurmë për 3 deri 5 sekonda, sinjal i frekuencës së lartë. Emri i personit që të ndjek kudo. E sheh në targ makine, në reklama, në listën e Spotify, në bisedën e dikujt tjetër. Emri i plot ose inicialet. Kur të ndodh 3 herë brenda 24 orëve, dije që është konfirmim 100. Zogjt dhe kafshët që sillen çuditshëm, një zog që ulet afër teje dhe të shikon drejt në sy. Një mace që të vjen papritur dhe fërkohet te këmbët. Një kal nëse jeton në fshat që hingëllin fort kur kalon ti. Simbolet e shigjetarit po të përshëndesin. Era dhe era e papritur. Një erë e fort që vjen papritur edhe kur qielli është i qetë. Në atë moment mbyll syt dhe pyet, çfarë mesazhi ke për mua? Përgjigjja do të vijë brenda 24 orëve. Fjalit që të vijnë nga njerëz random. Një i panjohur në rrugë, një shok i largët, një koment në Instagram. Të thot një fjali që është eksakt mesazhi që ti ke nevojë të dëgjosh. Për shembull, mos ki frikë të fluturosh, ti meriton më shumë, ai ose ajo nuk të ka harruar. Ndjesia e papritur e lehtësimit dhe lotëve të gëzimit. Papritur të vjen të qash, por jo nga dhimbja. Është shpirti yt që po çlirohet nga zinxhiret e vjetër. Lëri lotët të rrjedhin. Është pagëzimi yt i ri. Kur të fillojnë këto shenja dhe do të fillojnë që sonte. Mos thuaj rastësi. Thuaj. Faleminderit univers. E kuptova. Jam gati. Dhe shkruaj të gjitha. Sepse kur të shikosh pas, do të kuptosh që këto 72 orë ishin momenti kur fati yt u rishkrua përfundimisht. Tani vazhdo te pika 4 sepse ti nuk je më personi që ishe dje. Ti je duke u bërë dikush që magnetizon dashuri të nivelit tjetër. Pika 4. Transformimi personal, ti nuk je më i njëjti person. Ti po lë pas versionin që toleronte Brad Trums. Pranonte dashuri gjysmake. Kishte frikë të kërkonte më shumë. Rrinte në marrëdhënie që e zvogëlonin. Tani po lind një version i ri, që di vlerën e vet. Që kërkon pasion të plot ose asgjë. Që do udhëtim, aventurë dhe rritje së bashku. Që nuk ka më durim për lojra. Ky tranzit po të bën upgrade në frekuencën e dashurisë që meriton. Përfundimi dhe thirrja për veprim. Pra çfarë duhet të bësh tani? Thuaj çdo ditë, unë jam gati për dashurinë time hyjnore. Çdo gjë që nuk është për mua, largohet tani me dashuri. Pastro telefonin, bllokoj ata që të ulin energjinë. Shkruaj në një letër gjithçka që nuk do më në dashuri dhe digje. Vizualizoje personin dhe marrëdhënien që dëshiron, me detaje, çdo natë para gjumit. Thuaj po ndaj ftesave, udhëtimeve, takimeve të reja, shigjetari do aventurë. Universi nuk po të lë pa dashuri. Universi po të çliron që të mund të japë dashurinë më të madhe që ke imagjinuar ndonjëherë. Bëhu gati. Sepse historia jote e dashurisë po rishkruhet tani. Dhe kapitulli i ardhshëm do të jetë epik. Nëse ndjen që ky mesazh ishte për ty, shkruaj poshtë unë jam gati dhe shpërndaje këtë video me dikë që ka nevojë ta dëgjojë. Të dua shumë. Shihemi në valën tjetër të dashurisë.